Përshëndetje dhe mirë se gjem shikues të nderuar edhe me këtë emision të radhës Provita, siç po vërejni edhe ky emision është duke u realizuar drejt për drejt. Ndërkohë sot kam kënaqësinë t'ju prezantoj edhe për temën për cilën do flasim gjatë minutave në vijime, duke marrë parasysh faktin se sot është dita ndërkombëtare e zemrës. Ne gjithsesi se këtë temë, domethënë edhe këtë problematike, këtë problem shëndetësor të gjithë qytetarëve tan, domethënë do e trajtojmë në temë në emisionin e sotëm. E bashkë me ne dhe me ju, kuptohet në studio, kemi kardiologun, doktor Besir Murtezani, kardiolog në klinikën universitare për smundjet e zemrës, ose kardiologjist këtu në Shkup. Doktor, nderimet e mia, patë një ditë të ngjeshur dhe prej aktiviteteve të shumta, ju erdhët në studion e Provitës për të na mundësuar realizimin e këtij emisioni. Mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë se gjetëm pas emisioneve të shumta dhe sonde do të shtjellojmë temën për dedikuar ditës botërore të zemrës, që kishim në tetë ditë të ngarkuar, të organizuar si nga qendra klinike universitare dhe në mënyrën private për shtjellimin e ditës botërore të zemrës. Po, dita botërore shëndetësisë, mbar botën kemi aktivitete. Ndo nëse jo edhe zyrtarisht, ma merë menja që mbas gjitha saj që u dëgjua sot, mund vendosim ose mund të vlerësojmë se motoja në një farë mënyre është larg stresit, aktivitete fizike, ushqim të shëndetshëm, duhan jo, alkohol jo, dhe kështu diçka, por si doktor larg stresit, dhe vallë çdoherë stresi është një nga indikacionet e para që na prek, domethënë dhe na bën të kemi probleme me smundjet kardiovaskulare. A do pajtoshit se motoja mund të jetë kjo, si vjen? Motoja është e dedikuar dhe e përcaktuar si çdo vit, sepse kemi të bëjmë me luftimin apo do të luftojmë me vrasin kryesor apo më të shpesht të smundjeve në nivel global, janë smundjet kardiovaskulare. Si që cekë më erët, motoja është që ushqimi shëndetshëm, larg dhonit, menaxhimi i stresit dhe do më thonë ka të bëjë që ne, duke menaxhuar këta faktor rizik, duhet që të largojmë vrasin kryesor apo vdekjet më të shpeshta që janë nga sëmundjet kardiovaskulare. Duke zhvillu jetën dinamike në dekadën që po jetojmë, do më thonën tash është një nga faktorët kryesor dhe menaxhimi i stresit që është një nga faktorët me risk të lartë që shpijen deri tek sëmundjet kardiovaskulare. Fatkeqësisht po ulet edhe mosha e të prekurve, do të thotë tashmë gjithnjë më shumë edhe të rinjt po lëngojnë nga problemet e ndryshme kardiovaskulare. Si e komentoni këtë? Pikërisht ulja e numrit apo të moshës së pacientëve ka të bëjë me ndryshimin e stilit të jetës në dekadën që po jetojmë. Ku do themi se tash vetëm se personat nga mosha e re fillojnë me pirjen e duhanit, kanë aktivitet fizik më të pakët, do të thonë janë më pasiv nga aktiviteti fizik dhe duke përdorur ushqimet e shpejta apo fast foodet e ndryshme, të cilët janë faktorët kryesor që shpijen deri te sëmundjet kardiovaskulare. Dhe në bazë të rekomandimeve europiane të kardiologjisë, është ulur numri i pacientëve në moshë të prekur nga sëmundjet kardiovaskulare. Tani në pikat shkurtura, çfarë krejt patët mundësi të organizoni në klinikën universitare gjatë ditës së sotme? Federata e ditës botërore të zemrës, në më thonë me nëmbi 200 antare apo organizata antare të Federatës Botërore të Shëndetësisë, sot shënojnë, në më thonë, ditën botërore të zemrës duke marë aktivitetet të ndryshme, duke përfshi shkolla, klube dhe qendrat e specializuara kardiologjike dhe në klinikën tonë universitare të kardiologjisë kishim një sër aktivitetesh duke filluar nga paraqitja e pacientëve apo lajmërimi i pacientëve para sporteleve me shtande të ndryshme ku kishim agenda ishte domethënë njoftimin nga risk faktorët që shpijnë deri te sëmundjet kardiovaskulare, metodat diagnostikuese si të vinë në kontroll, kur të shfaqet pacientin në kontroll tek mjeku, në cilat simptoma dhe gjithashtu këtë vit u organizua dhe matja e holesterolit të shpejt në përshtandet, në më thonë në periudhë afër një minutëshe, kemi pas edhe vlerat e holesterolit. Që pas taj pacientët u interferuan që të lamruan në për
ordinancat apo ambulantat urgjente dhe kardiologjike që të vazhdojnë kontrollet e tyre rutinë. Mirë po, pas shtandeve dhe pritjes e pacienteve, ullëzimet e tyre, më thonë me agjentën tonë, kishim edhe panel diskutimi në amfiteatrën e klinikës universitare të kardiologjisë, ku ishim prezent, më thonë, gjithë stafi, gjithë auditori, në për rekomandimet e reja nga parandalimi i sëmundjeve kardiovaskulare. Nga jo që patët mundësi sot të vëreni gjatë kontrollës apo jo screening mund të them apo jo një parandaluese ose aty për aty patën rezultate diagnostikuar ndoshta për herë të parë qytetar me probleme të zemrës ose spaku që janë në potencial. Pasi që pacientët vetëm ishin të ardhur për apo të lëmuar për kontrolla kardiologjike me shumica e tyre vetëm se kishin vlera të larta dhe nuk ishin së pari të diagnostifikohen shkaku se nuk ishte një agent jashtë klinikës. A ishte në pjesën klinike të kardiologjisë dhe pacientet janë gjithësisht me sëmundje kardiovaskulare, mirë po sa do pak agendat të tila, do më thonë, ndihmojnë edhe tek shëshruset e pacientëve të cilët vinë të shëshrujnë gjatë kontrolore. Dhe pastaj ata kontrolohen, apo jo? Po, në rregull. Doktor, në këtë kontekst, kur kemi të bëjmë me mënyrën e parandalimit, ju i përmendët shkurtimisht, ne do të ndalim edhe atë, aq më tepër kur thatë me menaxhu stresin, është çështje në vete, por kur të kemi të bëjmë, domethënë, me kushtet të cilat, domethënë, mjekët para se gjithash kardiologët duhet i kenë që të punojnë më mirë. Kur duhet dim, domethënë, kur të drejtohemi tek një kardiolog e kështu me radhë, do të ndalemi ne pakës më vonë, por tani bashkërisht ta ndjekim edhe drejtorin e klinikës doktor Bekim Pocestën për të parë dhe për të mësuar edhe shikuesit e provitës se çfarë ai thot në këtë drejtim, në çfarë kushte punoni ju si kardiolog, çfarë trajtimi ofrohet pacientëve, sa ka risi, investohet apo jo, mungon diçka apo jo, normal është një intervistë ndoshta mund të themi ne gazetarët e shkurtër, por megjithatë një pasqyrë të klinikës, e më pas në dalimi në ato që ka mendoni ju para se gjithasht se është më rëndësi të theksojmë në emisionin e sot. Regji? Gjeni drejtor, si do e kishit vlerësuar gjendjen me problemet e qytetarëve tanë në fushën e kardiologjisë, më pas edhe për atë se çfarë krejt u ofroni pacientëve nga një ranë dhe nga anë tjetër, çfarë janë ato probleme me cilat përbadhen një fillimisht ju si menaxhues, po pse edhe jo kolegët e juaj si mjek, edhe më pas pësojnë pacientët. Dhe nga anë tjetër, çfarë është ajo risi eventualisht nëse ka do një risi në klinikën rreth trajtimit të pacientëve me kushte dhe ilaqe të domosdoshme. Sigurisht klinika e kardiologjisë si një nga klinikat më prestigjioze në ndër vite që nga themelimi i saj gjithmonë ka qenë në shërbim të pacientëve. Dhe gjithmonë është përballur me një fluks të madh pacientëve, të cilët kemi arritur me shumë punë dhe mund të them edhe me sakrificë që të përballojmë gjithë atë fluks, sepse numri i pacientëve të cilët vinë dhe gravitojnë në klinikën universitare të kardiologjisë është jashtëzakonisht i madh, por shkak që të ndryshme të cilat janë të njohura në fazat e kolegëve dhe ministrisë të shëndetësisë, por shkak të problemeve në mjekësinë primare dhe sekondare, shumica e pacientëve, pastaj numri i pacientëve të cilët gravitojnë në klinikën universitare të kardiologjisë është shumë i madh nga ajo se çka duhet të jetë si numër. Por me gjithë atë, si që thate ju, ne nuk kemi këtyr asë një rast një pacient. Këtë nuk duhet, ma në një, po e skudzoni, po. Të dhe këthet, a dhe të gjithë mendojmë dhe tentojmë dhe besoj që ja dalim me sukses të gjithë dhe të japim minimumin, të pak të minimumin e asaj që duhet të trajtohen, por besoj që e bëjmë edhe punën edhe më të mirë që është aktualisht mund të bëhet. Jo vetëm në vendin tonë, por duke bazuar në atë se ne i kemi gati të gjitha metodat të cilat në barë botën, ma moderne, trajtimet egzistojnë, ne i kemi të gjitha ato trajtime në 90%
9% e rasteve i kemi të gjithë edhe materialet edhe aparaturat me të cilat ne mund të japim të gjithë pacientëve trajtimin modern të smundjeve kardiovaskulare. Çka me kuadër? Mjafton kuadri për të dhënë ndihmë, se megjithatë që në klinikë universitare të ngambar vendi drejtohen këtu për çështjet dhe problemet me zemrën, themi e shkurt. Kuadrin kemi kuadër të mjaftueshëm për atë që është paraqart si klinikë universitare të kardiologjisë, po siç tham duke e lidhur edhe me fluksin e pacientëve që lidhen këtu, gravitojnë këtu disa herë, duket sikur kuadri nuk është i mjaftueshëm dhe do na duhen të tjerë. Sigurisht është probleme këtu edhe pensionimit të një pjesë të kolegëve të cilët janë tash në moshën para pensionimit dhe zëvendësimit tyre me kolegë të ri. Që nuk është shumë lehtë, apo se brenda natës nuk mund të bëhemi specialist kardiolog. Absolutisht, për të bërë specialist kardiolog duhet të paktën 6 vite. Të gjithë ata të cilët edhe janë të pranuar në klinikën e kardiologjisë, flas për mjekët më të rinj, të gjithë janë në proces të specializimit. Tani shpresojmë, besojmë që brenda këtij viti dhe vitit të ardhshëm do të kemi edhe disa punësime të reja të mjekëve të cilët janë në specializim, të cilët e kanë zgjedhur si specializim kardiologji. Dhe besoj që me sukses do ta plotësojmë këtë numrin e Problemi më i madh si pas jush, si menaxhues në këtë klinikë universitale, cilin mendoni ju se duhet ta përmendi, e më pas edhe ajo që ka ju si menaxhues keni arritur ndoshta të ndryshoni, dhe nga ana tjetër kemi apo jo risi në këtë klinikë në aspekt të trajtimit të mirëfillit të çdo pacienti që ka probleme me smundjet e zemrës. Po duke të ndërlidhur edhe njëherë në atë se pak përpara nuk e tham deri në fund se nuk është problemi vetëm i personelit mjekësor, por është këtu edhe personeli i mesëm, të cilët është një plagë, të themi, jo vetëm e gjithë shoqërisë tonë, po kemi mungesë të personelit të mesëm, të infermierëve, por edhe personelit të ulë mjekësor. Besoj që edhe këtë duhet ta kemi parasysh dhe duhet bëjmë përpjekje që këtë numër të rritet për shkak të siç thash të fluksit të madh të pacientëve në klinikën universitare të kardiologjisë. Sigurisht për të bërë punën sa më mirë, të gjithë do të plotësojnë edhe disa kushte të tjera, të cilat duhet të jetë sigurisht klinika e pajisur me të gjitha mjetet, aparaturat moderne të cilat duhet për të bërë të gjithë këtë punë me pacientët tonë të kardiologjik. Gati një vit që jam këtu në këtë pozicion, kemi aktivizuar të gjitha resurset tona, kemi për herë të parë me në aspektin e trajtimit të aritmive me elektrofiziologji me këtë, kemi ulur listën e pritjes që ishte për para mbi 8 muaj, 9 muaj dhe njërë dhe shkonë dhe një vjetë të shqesh bërë rreth 1 muaj, sepse punohet në maksimum, e kemi një ekip të konsoliduar, kemi marur edhe aparaturën e dytë të 3D mappingut në theme për trajtimin modern të gjithë llojeve të aritmive, kështu që nga gjithë llojet e aritmive tash mund të ketë vetëm një për momentin e cila nuk trajtohet në shtetin tonë, por edhe për atë jemi në rrugë dhe së shpejti edhe ajo do të fillon të trajtohet. Sa i takon aspektit të trajtimit të smundjeve iskemike të zemrës, ajo vazhdon me të njëjtin ritëm, edhe pse në këto 2-3 muaj të fundit kemi pas pak një numër më të vogël për shkak se nga të tre aparatet njëri ka dalë jashtë funksioni për shkak se është aparat shumë i vjetër dhe jemi në procedurë të prurjes të aparatit të ri me të cilin do të vazhdojmë në mënyrë kontinuale. Por nuk kjo nuk është vëritur këtë gjithë pacient, a kjo asnjë pacient që ka ardhur sepse të shërbimet janë bërë gjithmonë. Por herë të parë në Republikën e Maqedonisë së Veriut në para 4 muajve u bë procedura e trajtimit aritmive me krioablacion, që është një metodë e re në nivel ndërkombëtar. Para 3 ditësh punon për të parë përdorëm edhe aparaturën e trajtimit të aritmive që është Insight, është quajtur, të cilën Ministria e Shëndetësisë na e arriti të na siguroje këtë vit, edhe e aktivizohen dhe pra gjithë i bëm rastet e parë, të cilën do të gjitha shumë mirë me sukses. Kështu që kemi filluar përveç pjesës profesionale, materialere, të cilët të gjitha i kemi në momentin, aparaturave tash të gjithave i kemi të siguruara, sigurisht duhen edhe kushtet e tjera. Këtë vit kemi filluar edhe renovimin e gjithë objektit i cili është i vjetër mbi 20 vjet dhe asnjë nuk është
riparuar pasia, tash është shpjeguar ka 3 muaj edhe me riparimin, renovimin e të gjithë klinikës që të ofrojnë kushte sa më të mira dhe komoditet edhe për sa kohë mendoni se do rrobullaksoni këtë punësuarit, por edhe për pacientët. Okay. Që, thatë se është shkurtuar lista e pritjes në ca deg, ose në ca reparte, por që me atë që pritet shumë nëse kemi nevoj për një kontrol më të detajzuar duke përshirtu edhe stres testin, e ca kontrolat të tjera për cilat ju e dini më mirë tani se kësa i radhe thamë që duhet një intervist e shkurtër dhe besoj se më vonë do jeni edhe deg. Si shtash, mendojemi që në maksimum punojmë në dy ndryme, në të gjitha procedurat, edhe në ekokardiografi, edhe në stres testin, që e përmendet treadmill testin edhe në doplerin e vaskular, këtë me qëllim që sa më shumë të ullet në listat e pritjes pacientëve, po si shtash, kjo të shkjo shkaku vjen edhe nga mbi nga arkesa me e numër të pacientëve, për cilën gjë nuk është para parë klinika në fillimisht kur është. Rregull, atëherë krejt për fond të kësaj interviste drejtore një mesazh të juaj në adresë të shikuesve të provitës, po të gjithë qytetarëve, po pse edhe kolegëve të juaj që nga mjekësia familjare, sekondare, terciare, po pse jo edhe nga instancat në adresë të institucioneve më të larta. Çfarë duhet bëjmë që të kemi qytetarë me zemër të shëndosh? Sepse gjithë një më shumë porritet numri i problemeve. Ma gjë është ullur edhe mosha, kur po preken me kjo është një tema për cilën ne kemi folur shpesh, dhe që të disa herë kam dhënë edhe intervistë edhe për ju në të kaluarën, për cilën nuk mund të përmbledhim tash në 2 minuta. Shkurt. Po, sigurisht, shkurt. O është edhe tema e ditës botërore të zemrës, cilë është në 29, është kjo bashkëpunimi mes që pacientët bëhen pjesë integruese për smundjet e veta dhe bashkëpunimi me të gjithë profesionistët e fushës, por jo vetëm kardiologjisë, por duke filluar nga mjekësia familjare, nga mjeku familjar, sekundare dhe deri te kardiologu, është bashkëpunimi i të gjithë këtyre, sigurisht do të sjellë mbrojtjen më të mirë shëndetësore dhe mbrojtjen edhe nga smundjet kardiovaskulare të pacientëve në përgjithësi. Se pastaj, kur të vinë në nivelin tonë, sigurisht ne mundohemi ta bëjmë atë pjesën tonë maksimalisht, ashtu si që folëm deri tash, dhe i kemi të gjithë mundësitë që të japim ndihmën maksimale për të gjithë të sëmurët kardiak, por mjekimi nuk është, kardiologji është vetëm fundi. Mbrojtja preventiva fillon nga mjekësia, nga vetë pacienti, me kujdesin për shëndetin e ti, me ato disa pika kyçe që i kemi përmendur shpesh, jetë e shëndetshme, ushqimi i shëndetshëm, aktiviteti fizik, largimi nga veset e këqija, dhe kontrolla e rregullta me mjekun familjar i rregull, dhe të gjithë këto sillin në parandalimin, momenti kur vjen shfaqja e sëmundjes, pastaj e kemi detyrën ne. Drejtar, ju falenderoj që ndatë kohë për këtë intervistë të shkurtur, me shpresë se me të vërtetë do ju kemi edhe drejt për drejt, ku më gjërësisht do flasim edhe për kushtet, po pse jo edhe për trajtimin e pacienteve, për problemet më gjërësisht dhe gjithsesi bashkëpunimin e juaj edhe me spitalet tjera të përgjithshme, me poliklinikat e kështu me radhë, sepse tham, parandalimi është shërimi më i mirë. Dhe ju jeni, do më thënë, dera e fundit ku të vinë pacientët me probleme nga fusha e kardiologjisë, por besoj se për këtë tema më detajisht do flasim ndonjë rast tjetër. Sigurisht, faleminderit edhe ju. Intervistën kanë të mbarë. Ja, pra shikues të nderuar, sa do pak e pam atmosferën ku mjekët tanë, kardiologët të fushave të ndryshme, dhe me thënë, punojnë dhe veprojnë, cilat reparte më së shumë të funksionojnë, ku pat probleme, po ku edhe investime, por ne tash në aspektin e shëndetësor më tepër do të flasim me doktor Besir Murtezanin, i cili është, tham, kardiolog, por punoni dhe veproni në repartin e ekokardiografisë.
Tani, doni një qik të komentoni rreth asaj që këfar tha drejtori I klinikës universitare rreth kushteve në cilën punoni, aparaturës dhe rëndësis diagnostikimit të hershë. Pikëspori, dhe më thonë, përgëzojmë drejtorin për punën që po bënë, duke fillu nga rinovimi, nga zmëdhimi I procedurave diagnostifikuse që të në lekcion punën të përdiqme neve në klinikën e kardiologjisë. Unë gjithësisht jam në repartin e sëmundjeve valvulare dhe inflamatore apo infekcioneve të zemrës, që punojnë në EHO laboratorin, EHO-n e zemrës, metodë shumë e rëndësishme diagnostifikuse, tash po veprojmë në hapsirat e reja të rinovuara me aparaturat e reja, që ka një investim në kohën moderne me softvere të avancuara për të bërë diagnostifikimin e sëmundjeve të zemrës. Ehokardiografia apo eho e zemrës është një nga metodat diagnostifikuese që ne e përdorim në kardiologji të sëmundjet të cilat si që është pamjaftueshmëria apo dobësimi I zemrës, sëmundjet valvulare që shpijen deri tek sëmundjet apo të dobësimet të zemrës dhe detektimin e shumë sëmundjeve të cilat deri më tani pacientët nuk kanë qenë të diagnostifikuar. Varësisht prej simptomatologjisë apo shenjave, mjeku të cilin kryen kontrolet në ambulantat e ndryshme, përcakton për cilën metodë diagnostifikuese do të jetë pacienti. Këtu patëm rastin të shofim, do me thënë, një kabinet ku bëheshte, do me thënë, kontrola, ashtu si që thate dhe jo me, unë do I thëmë me EHO, pastaj kishim stentim dhe reparti ose ambulanta, ordinanca për stres testin. Edhe tani, për të ditur nese, në fakt, kemi apo jo probleme me zemrën, do ju kthej që në fillim. Kur mund dim se ndoshta duhet të vizitojmë në kardiolog? Do me thënë, ne dim se mjeku am është aji që na ndjek apo dhe për çdo problem fillimi shkojmë të mjeku am. Por shpeshherë, doktor, ju e dini edhe vetë, sepse infarktet ose sulmet në zemër vine dhe paprit, ndoshta edhe tek njerëzit e shëndosh. Prandaj është me rëndësi, do me thënë, diagnostikimi I hershëm dhe me ko. A mund na sqaroni një qik rreth gjithë kësaj qëfar krej duhet dim dhe normal para gjithë asaj e simptomet? Se zemra nuk dhem, ose dhem? Në shtetin tonë, sikurse dhe në shtetet europiane, me ligjin për mbrojtje shëndetësore, çdo mjek familjar duhet të realizon qëllimin tek sëmundjet kardiovaskulare për prevenimin, parandalimin dhe diagnostifikimin. Mbi moshën 35 vjeçare, deri në moshën 55 vjeçare, çdo pacient të mjeku me ligj për mbrojtje shëndetësore duhet së paku në çdo 6 muaj të kryejë një laboratori të përgjithshme të gjakut dhe një elektrokardiogram apo ne si thëjmë EKG të zemrës, që mund të shifet puna e zemrës, ritmi I zemrës dhe ndryshimet iskemike. Dërsa, nga ana tjetër, analizat laboratorike mund të shohim edhe pasqyrën edhe statusin e pacientit yndyrnat dhe kolesteroli dhe trigliceridit dhe enzimet e zemrës. Me këto analiza që duhet të realizohen qëllimin nga mjeku familjar, kemi një përqindje të lartë, të cilët kanë të bëjnë me parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Diagnostifikohen dhe drejtohen tek qendrat sekondare, internistët apo në qendrat kardiologjisë, sepse ne jemi shërbim terciar. Çdo pacient që ka dhimbje anginose, që janë më të shpeshta që lëmërohen në rastet e kardiologjisë, ato mund të jenë, domethënë, sëmundje akute, që deri më tani nuk kanë qenë të diagnostifikuara apo të shenjestuara nga mjeku am, vinë dhe në kontrollat direkte në ambulantat urgjente të klinikës e kardiologjisë. Më tepër janë infarkti akut, të cilin, domethënë, është një gjendje akute që nuk mund të kemi simptoma të më hershme, përveç një lodhje të dobët apo presion të rritur të gjakut. Këta pacientë, domethënë, detektohen në ambulantat urgjente të klinikës tonë me ndryshimet në elektrokardiogram dhe këta pacientë hospitalizohen për trajtim të më të tjeshëm. Shpesh herë ndodh që në
ose me EKG-n, do me thënë që e bëjmë të mjeku, ndoshta ndonjëherë edhe në poliklinika, apo jo se gjatë orëve të vona, ndoshta edhe në klinik, shpesh vin pacientët, i nështrojnë ca kontrollave të tilla që janë do me thënë, nuk janë edhe të shumta, apo jo, sepse natën, ose ndrimin e natës, nuk mund të bëhen gjitha analiza. Sa këto mund t'jenë indikator se duhet të mbahet një pacient në spital. Shpeshherë, doktor, kërkoj ndjesë, po ndodhë që edhe i lëshoni, apo jo, sepse EKG-a të regon rezultate mirë, gjaku mirë, dhe pas e këthejen pacientet, pas një ave, dy ndodhë që shtrije në klinikë. Qfar ndodhë këto raste, ose qfar, pse, po ndodhë kjo? Sistemi shëndetësor në shtetin tonë është i strukturuar shumë mirë me ligje për mbrojtje shëndetësore dhe funksionon mirë, sepse kontakti i parë është mjeku om, pas taj drejtojt në qendrat sekundare, sepse kemi në qendrat sekundare në qytetin e Shkupit dhe në spitalet rajonale, dhe pastaj ata drejtojnë dhe triazhohen për në qendrat terciare. Pacientët të cilët shfaqen me simptomat të tila, nuk mund të trajtojnë në qendrat sekundare. Shaku se qendrat sekundare disponojnë me një elektrokardiogram apo një laboratori minimale, dhe drejtojnë të qendrat tona. Mirë po, nuk do të thotë se çdo herë ndryshimet në EKG janë kush për të pacientët të ndalen dhe të trajtojnë në kushte spitalore. Varësisht prej simptomatologisë, në sidomos në kujdestarit tona, kemi fluks të madh të pacientëve, të cilët vinë edhe nga qendrat rajonale, të cilët drejtojnë tek klinika jonë. Përveç që bëhet elektrokardiograma, është analiza e parë, tek ne në ambulantën urgjente, dhe më thonë, disponojmë edhe me analizën laboratorike që bëhen enzimet e zemrës, gjithsesi troponina. Dhe i bie? Dhe i didimere, që është tregues për vujtjet e muskulit të zemrës apo miokardit. Tek ta pacientë të cilët nuk kanë ndryshime në EKG me ST elevacione, themi ne, që është tregues për infarktin akut, që duhet të hospitalizohet me njerë dhe të intervenohet për trajtimin e infarktit, të pacientët të tjerë merret analiza laboratorike dhe në bazë të vlerave të troponinës, ne përcaktojmë se pacientin do tjetë për kushte, të trajtojnë në kushte hospitalore, në repart, apo në kujdesin intenziv. Rekom, shkojmë tek fusha juaj, do me thënë, sa përmes ehokardiografisë, mund t'jeni sigurt se kemi një zemër të shëndosh, sepse gjithashtu kemi raste kur ehoja të regon se është gjithë shka në regullë, më pasë kemi edhe probleme tjera më seriose. Si do e këshit përshkruar jo, se si do na e këshit të treguar rëndësine ehos? Sepse besoni edhe në për poliklinika, edhe në spitalet sekundare ne kemi, dhe me thonë, specialista, po jo, internist që e bëjnë një eho. Metoda e ehokardiografis për mes valeve të ultrazërit kemi, dhe më thonë, bëjmë matjen e dimenzionave të zemrës. Dhe më thonë, dimenzionet e zemrës, funksionin apo fuqin e pompës të zemrës, pompës e cilë ashtë shumë e rëndësi të përcaktohet, dhe gjendjen apo morfologjin dhe funksionimin e valvuleve të zemrës. Dhe gjithashtu mund të shifet dhe dinamika apo perfuzioni i muskulit të zemrës që ne përcaktojmë diagnozën e pacientëve. Të gjithë pacientët të cilët nuk kanë indikacion për trajtim angiografik apo stentim apo trajtim medikamentos që kanë lodhje, në më thonë frimorje të vështirësume, hajtje të ekstremiteteve, këtë kanë indikacion që të bëhet ehokardiografi dhe të përcaktohet pamjaftueshmëria e zemrës apo dobësimi i zemrës. Në laboratorinë e ehokardiografisë kemi dhe, në më thonë, ne tash disponojmë me 4 aparatet e ehokardiografisë, me terminet edhe në ndrimin e dytë, në më thonë, punojmë në dy ndrime, dhe kemi dhe ehokardiografinë për rastet urgjente. Në bazë të numrit kemi fluks të madhë të pacientëve të cilët diagnostifikohen me sëmundjet të ndryshme në laboratorët e ehokardiografisë. Cilat bëjan më shpesht? Mirë po,
pamjaftueshmëria e zemrës apo dobësimi i zemrës është në domethënë numër 1 është nga vujtjet e sëmundjeve kardiovaskulare, pastaj kemi sëmundjet e valvulave, të cilët ne i bëjmë diagnostifikojmë morfologjinë dhe funksionin dhe përcaktojmë për trajtimin kirurgjik ose invaziv të tyre, që shpijen deri në dobësim të zemrës. Mirpo, pas kalimit të pandemisë COVID kemi edhe shumë komplikacione nga infeksionet apo inflamacionet e muskulit të zemrës, që duhet të kenë një kontroll rutinë çdo 6 muaj të vinë në kontroll ekokardiografi apo në një vjet varësisht prej diagnozës. Shumë dhëna interesante dhe atë infekcionet e zemrës, dobësimi zemrës. Sa këto dy problematika që janë kaq të shpeshta, sepse ne shpesher kur kemi ose përmendmi problemet me zemrë, trembemi vetëm nga infarkti apo jo. Pa i parë këto si çështje serioze ose probleme serioze, të cilat ndoshta pastaj mund të komplikojnë dhe rrezikojnë jetën. Sa këto me kohë po i diagnostikojmë ne qytetarët, sepse po thoni një dobësim i zemrës. Si mund ta dim neve që kemi një lodhje që asocion, se shpeshherë e dinë edhe vetë se neglizhojmë shkuarjen madje edhe tek mjeku am. Po ndonjëherë them drejtën edhe mjeku familjar mund të bën ndonjë lëshim sepse mund të kemi ndonjë ftohje, ndonjë ndryshim në ose personat me shtypje të lartë për shembull, ndoshta këtu bëhen ndonjë lëshim. Dobësimi i zemrës apo pamjaftueshmëria e zemrës është një vrasës i heshtur. Shoku saj nuk mund të diagnostifikohet në mënyrë akute, siç është infarkti i miokardit, ajo shkakton një dhimbje të madhe, anginoze në gjoks, ndërsa tek dobësimi i zemrës kemi domethënë shfaqjen e simptomave në periudhë më të gjatë. Që kemi fillon me një lodhje të topët, domethënë gjatë ngarkesës fizike, kemi frymarrje të vështirësuar që çdo pacient e eviton e menjanon me një terapi apo pushon dhe bën një kontroll tek mjeku që nuk trajtohen, do më thonë sëmundjet e zemrës me ekokardiografi. Dhe tek ne, ta pacient përfundojnë në gjendjet të në një stat të avancum, që kur të vjen deri në termin, apo kur të vjen në kontrol, vetëm se ne kemi detektu se pacienti ka një zemrë të dobësuar me ulljen e nivellit të pompës, fuqis pompuse të zemrës. Edhe çfarë ndodhë pastaj? Trajtimi këto janë sëmundjet kronike të zemrës. Do të thonë dobësimi i zemrës është vetëm se është në fazën e sëmundjeve kronike dhe duhet të trajtohet me terapi kronike. Do të thonë marrjen e terapisë diuretike, marrjen e terapisë për shtypje dhe terapisë të kontrollimit të ritmit të zemrës dhe këta pacient duhet të evaluohen, të procedurohen dhe të trajtohen në kontrolla të rregullta rutinë, sepse vetëm se janë diagnostifikuar me sëmundjet. Si diagnostikoni infekcionet e zemrës? Çfarë i bje kjo? Inflamacion? Çdo lloj infekcioni, çdo lloj inflamacioni, dhe më thonë shfaqet me një gjendje të temperaturës dhe ethëve, të këta pacient shpesh i menjanojnë se mund të kenë edhe infekcione të muskulit të zemrës. Një temperaturë e prolonguar, dhe më thonë, një temperaturë e stërzgjatur me muaj, ndodhë të infekcionet e zemrës. Ata pacient më tepër frekuentojnë mjekët infektolog, mjekët amë, të cilët i trajtojnë me antibiotik të ndryshëm, mirë po të cilët janë rezistent në infekcionet e zemrës. Shoku se në infekcionet e zemrës kemi të bëjmë me infekcione bakterie të veçanta dhe të cilët janë rezistent në shumicën antibiotikeve të cilët ne i praktikojmë gjithësisht mjekët tanë dhe infektologët. Apo keni raste të tida, shumë, edhe nga ana tjetër një porosia të erju lutëm, doktor, dhe me thënë nuk kemi të bëjmë neve vetëm me viruset të ndryshme, ose me ndonjë bakterie, për shembull në fytë, kështu me radhë, po ja që pas kemi edhe infekcionet e zemrës, për cilat me të vërtet rallëherë flasim, mos temi asë njerë, ose rallëherë edhe ne dëgjojmë qytetarët e rëndomët. Se dhe sa kjo problematikë trajtohet edhe në mesin e juaj, në bashkë me kolegët e juaj, nëse jo kardiolog, fushave tjera? Ose është një temë, do me thënë, që nuk flitet? Pasi që jam i kyqur në repartën me... Dhe të drejtën edhe mjekët familjarë radhë herë që i kam dëgjuar që kanë përmend infekcion zemrë. Pa keq kuptime? Pasi që jam në repartën e sëmundje inflamatore të zemrës, ne kemi në bashkëpunim me mjekët infektolog të cilë trajtojmë pacientë me infekcion dhe temperatur të prolonguar dati një muaj.
dhe ata I këshillojnë dhe I drejtojnë pacientët që të drejtohen në klinikën e kardiologjisë, ku ne bëjmë analizat tona për detektimin e sëmundjeve të infektive të zemrës. Ndryshe sëmundjet infektive të zemrës ne I quajmë endokardite, ku dhe unë I punoj endokarditet dhe bëj statistikën, kjo është viti I tretë që I mbledhim rastet në nivel republikan, I mbledhim rastet, I bëjmë një statistikë, sepse këtu ka të bëjmë me burimin e infekcionit, më thonë, cilja lloji bakterijës, më thonë, porta e hyrëse më tepër, më thonë, si dëpërton deri në zemër infekcionit, komplikimet e mundshme dhe trajtimi si që është. Shkaku se, si që tash më herët, ne I detektojmë edhe sëmundjet valvulare. Më thonë, gjithë pacientët të qytetit kanë problem me sëmundjet valvulare, ato janë një faktor predispozues që të kemi infekcion, sepse infekcioni agregojnë bakterjet e ndryshme dhe vegetojnë në valvulat të cilat ka problem pacient. Përmendet statistika, ndoshta nuk ju kujtohet për momentin saktë, po si qëndron puna, kemi apo jo shumë qytetarë të diagnostikuar me këto probleme të zemrës? Pasi që në nivel global, endokarditet, të më thonë, kanë statistika, në minimum 5 vite statistika që të kenë një numër të bollshëm të pacientëve dhe për të dalur me një konkludim se për çfarë lloje bakterieve, çfarë simptomatologji dhe me çfarë trajtimi janë trajtuar në nivel global dhe në bazë të pozitës gjeografike kemi bakterie të ndryshme. Në klinikën tonë, do më thonë, kemi një numër të rritur kohëve të fundit, me çka numrojmë, për shembull, është një numër I rritur, ne themi me endokardit, që është mbi numrin 35 të hospitalizuar dhe trajtuar. Varësisht nga avancimi I infekcionit, këta shumica e pacientëve janë dedikuar që t'i nështrohen operacionit apo trajtimit kirurgjikal, sepse ata formojnë vegetacione dhe ata vegetacione pengojnë funksionimin normal të valvulës, ose mund të embolojnë dhe të kalojnë në mëshkëri apo në tru. Pacientët të cilët kanë pas trajtim kirurgjikal kanë pas një rezultat shumë të mirë në trajtimin dhe shërimin e plot nga infekcioni I zemrës. Po, me qenë se është ditëra botërore e zemrës, ne këtë emision do të flasim, do me thënë, më tepër çështje, për më tepër smundje të ndryshme, më tepër diagnoza do I përmendni, që thjesht të informojmë se çfarë krejt tash po ndodh, domethënë në klinikën universitare, por gjithsesi edhe në përgjithësi, domethënë me këtë. Shpesh dëgjojmë kemi aritmi, takikardi, e gjëra të këtida, domethënë diagnoza të këtida. Si doktor, edhe sa këto mund të jenë, domethënë problematike dhe serioze, që pastaj ne të kemi edhe ndoshta probleme shumë serioze, edhe të përfundojmë ndoshta, pse jo, edhe në mënyrë, nëse mund të them fatale, nëse nuk e diagnostikojmë me kohë. Si që ceki... Edhe a kemi raste të këtilla shumë? Si që ceki drejtori më herët, klinika jonë disponon, si qendër klinike universitare, terciare, disponon, më thonë, me gjitha metodat diagnostifikuse, dhe gjitha metodat trajtuse të problemeve të zemrës, duke fillu nga infarkti akut deri në aritmit e ndryshme. Tash kemi edhe teknikën e fundit për trajtimin e aritmive të ndryshme, që bëhet me 3D mapping, me metodat elektrofiziologike, që I korespondon klinika jonë, dhe kemi numër të bollshëm të pacientëve. Deri më tani, pacientët me probleme të aritmive, apo elektrofiziologike të zemrës, janë trajtuar në mënyrë medikamentoze, shumica e pacientëve. Rallë e herë kemi pacientët të cilët vinë me bradikardia apo me blok, të ata pacient... Kjo I treta tani e thatë brakikardin, thatë? Po, kjo I bje me rritëm të ullët. Është rrezik kjo apo jo? Është rrezik, sepse frekvenca normale zemrës duhet të jetë nga prej 65 deri në 80 apo 90, Këta pacientët të cilët kanë puls apo ritëm frekvencë ndër 60 rrahje në minutë, të këta pacientë shfaqen edhe simptomet, të cilët kemi marrëmendje, shpesh kemi humbje të vetëdijes, dhe këta pacientë, do më thonë, bëhet hospitalizimi dhe përcjellja e tyre të ritmit 24 orë. Në qoftë se kemi bradikardi të theksuar dhe pauzë mbi 2 sekonda, do më thonë, të këta pacientë janë të indicuar që të implantohet pacemaker apo
assist device, i thëmene, për të ndihmuar impulset e zemrës në vlerat normale. Këta trajtohen qysh ma herët në klinikën tonë, mirë po ne përflasim për arritmit e cilët pacientët kanë trajtuar tahikardit e ndryshme me medikamente. Tash bëhet studimet fiziologike në klinikën tonë që këta pacient nuk kanë nevoj më për terapi. Bëhet korrigjimi i pjesëve të impulsimeve të në njëjet e zemrës në mënyrë elektrofiziologike dhe këta pacient kanë sukses në kohëve të fundit që është një numër dukshëm i bollshëm në klinikën tonë. O, qëfar më tepër, tani në mënyrë informative ju lutem, kush krejt më tepër preket me aritmin, takikardin e kështu me thënë se, apo jo njëra është përshpejtimi i ritmit të zemrës, nga anë qëtër njëra është një ritëm apo një funksionë më nga dalësuar, edhe këtë kontekstu bura gra kemi dalim, apo jo? Edhe qëfar i shkakton këto? Dhe më thonë, aritmit, dhe më thonë, në tek pacientët, dhe më thonë, kemi numërin që të shfaqet që kanë predispozim gjenetik, kanë sëmundjet ishemike të zemrës, apo dopsimet të muskulit të zemrës, i cili nuk mund të kontrolon punën e zemrës. Por, më tepër, dhe më thonë, kemi pacientët që janë të gjinisë femrore. Ne edhim se kemi përshimull të bëjmë me zemra si organi shëndosh, është mirë po në kontrolimi hormonal mund të disbalanson dhe të kemi një aritmi të përshpejtuar të takikardisë dhe mos të gjinia femrore, që ne gjithmonë trajtojmë sëmundjet e zemrës, trajtojmë pulsin e zemrës, mirë po asë njerë nuk trajtojmë edhe gjendrën tiroide, cila ka rol të rëndësishëm në punën e zemrës me hormonet. Mirë po, tek sëmundjet të cilët janë pacientët me bradikardi janë moshe e shtyrë, të cilët kanë një dopsim të zemrës të kotës gjatër të patrajtuar, atë shfaqen një bradikardi apo një blok total si i themine, dhe këta pacient ju nështruen me metoda më të avancuar. Për pacientet më të moshuar, doktor, në vendet evropiane, nëse nuk gaboj diri dhe në moshë mjaftë të shtyrë, i nështrojnë, do me thënë, këtyre ndërhyrjeve, unë do i thëmë kështu, jo e dini, do me thëmë, në pacemaker do i vendoset. Tek ne, si që ndronë puna, deri në cidhen mosh, një person mund të ti nështrojnë, sepse nëse kemi 80 vjeq, 90 vjeq, një person i nështrojnë, apo jo këtyre? Në nësi mjek, duke punuar me rekomandimet më të reja të shoqatës evropiane të kardiologëve, ne nuk anashkallojmë mosh, ne japim shansë për një jetë sa më kvalitative gjdo personit të moshuar. Kur kemi të kontraindicuar? Kemi të kontraindicuar pacientët të cilët kanë komorbiditete apo smundjet e tjera, të cilët janë të kontraindikuar apo pacientit nuk është në gjendje që të implantohet një pajisje e tjith. Mirë po, mosha ne nuk ka mosh, për trajtimin e bradikardive. Një person, mund vijet dhe vendosë pacemaker? Qose ka bradikardi dhe ka blok, këta të pacient është e indicuar të implantohat. Pam, ne më duket se doktor Hajberi ishte aty në salën ku intervenojshën dhe bëjeshte stentimi, edhe këtë e bëni besoj që mjaft mirë, sepse disa erë kam qenë në klinikën e kardiologjit, dhe deri sa qëndrum ne aty normal pas në vendin ku mund t'jenë gazetarët aty, kemi apo jo edhe të kufizume, dhe me thënë, duhet vishemi dhe gjitha ato gjërat i kaluam ato protokole, shpëtuat ekipi, kolegët e juaj, shpëtuat një jetë? Laboratori i angiografisa po salas angiografiket, ku bëhet kateterizimi i zemrës dhe koronarografia dhe karotidografia, është punon me tre sala, me tre angiograf, mirë po, si që tha drejtori, ne mund të kemi probleme teknike, mirë po ato evitohen dhe menjanohen, me qka më rëndësishëm se klinika jonë disponon tre angiograf dhe një numër të bollshëm të kardiologëve intervent, me qka përveç rasteve urgjente, dhe më thonën, ka dhe pacient elektiv apo që vinë të caktuar për të kryer koronografin, që është një numër sa të shkam një formata, dhe më thonën, bi 25 pacient në dytë kryet pjesa e angiografis në salat tona angiografike. Trajtimi i sëmundjeve të
apo infartit të miokardit, domethënë shënon një numër të bollshëm në klinikën tonë duke u punuar me tre ndrime. Domethënë tre ndrime punohet vazhdimisht në raste vazhdimisht, po nuk vazhdimisht në raste urgjente, domethënë një këtë tan në kujdestari janë në thirrje me çka në kohë shumë të shkurtër dhe të shpejtë dhe efikase kryet edhe pjesa e koronarografisë. Mi, doktor, cilat probleme të zemrës nuk mund t'i trajtoni ju si kardiolog në klinikën tonë? Si që thash, në procedurat diagnostikuse, dhe më thonë, pjesa e kardiologjisë, kemi, dhe më thonë, pjesën diagnostikuse, jo invazive dhe metodën invazive. Në pjesën diagnostifikuse, ne mund të diagnostifikojmë sëmundjet të ndryshme, që të cilët i indicojmë për pjesën invazive apo interventet të trajtohet. Pjesa e sëmundjeve ishemike, dhe më thonë, trajtohet me koronografin, gjithësisht, bëhet stentimin që se kemi një arterje koronare të okluduar. Pastaj kemi pjesën tamponadat e zemrës, apo mbushja e pshilësit të zemrës me uja apo me gjak, bëhet pjesa e evakuimit të saj. Këto janë disa metodat, intervente që kryen në klinikën tonë. Së mundjet të cilët nuk mund t'i trajtojmë, të gjitha diagnozët të cilët kanë nevoj për trajtim kirurgikal, ne kemi bashkëpunim, të ndërsill edhe pse jemi me një objekt me qendrën klinike universitare të kardiokirurgjisë, domethënë gjitha pjesat të cilët kanë indikacion për trajtim kirurgjikal, që është një patologji e shumë të sëmundjeve të zemrës, atë drejtohen për trajtim kirurgjikal. Mirpo, edhe pas trajtimit kirurgjikal, këta pacient prapë u heqen në klinikën e kardiologjisë për funksionimin normal të zemrës, deri në trajtim me terapinë medikamentose. Unë mundova në një mënyrë apo tjetër të ndoshta shumë tema i përmendëm, shumë folëm për shumë metoda, për shumë mënyra të diagnostikimit. Tani do e lë juve si kardiolog, specialist tashmë ka një vit e ca nëse nuk gaboj, që të prononcojnë i parishikuesve të provitës rrethat saj që juve më së shumë ti sinqerisht ju fle në zemër, qoftë ndonjë këshill, qoftë ndonjë problematik, qoftë ndoshta ndonjë lëshim që mendoni se po e bëjmë gjithë ne si qytetar, si shikues provitës, si mjek, ndoshta si institucione kompetente shëndetësore kështu me radhë. Që të kemi një populatë me zemër më të shëndosh edhe fatkeqësisht thatë edhe në fillim se është ulë edhe mosha, dhe më thanë, e të rinjeve që po preken me smundjet e zemrës. Ku po bëjmë lëshime? Sugjerimi im është se smundjet e zemrës dhe vdekshmëria më e lartë, dhe më thanë, kaplon vendet që cilët kanë kushte socioekonomike të vendeve të ulta. Për fatkeqësh ne nuk bëjmë në pjesën e avancuar të shteteve të avancuare në trajtimin e sëmundjeve. Mirë po, kemi një ligj për mbrojtje shëndetësore në krahasim me vendet rajonale, në thonë kemi një ligj për mbrojtje shëndetësore të theksuar mirë, të organizuar mirë, vetëm se duhet të respektohet që nga mjekuam dhe pacientët. Si që thash, pacientët nga mosha 35 vjeqare dhe në 55 vjeqare të kryen kontrolat rutin të mjekuam, me një analizë laboratorike dhe elektrokardiografi të zemrës. To janë si shenjat primore, dhe më thonë si metodat primore, që mund të japin një konotacion të pacientët se çfarë trajtime apo metodat të avancuara diagnostifikuese duhet të bëhen e të ardhmen. Mirë po këtu do të kyçë edhe motën dhe agendën e Federatës Ditës Botërore të Zemrës, e cila gjdo vit ka një agent të ngjeshur dhe edhe si vjet do të praktikojmë dhe do të përcjellim drejt pacientëve, që të ushqehen shëndetshëm, të largojnë duhanin, të kenë aktivitet fizik dhe menaxhimin e streseve apo gjendjeve stresuese të cilët i kanë. Doktor, edhe një detaj, thatë nga mosha 35 vjeqe, ne kemi edhe të rinjë të cilët po diagnostikohen ndoshta pak si vonë. Kemi fëmijë ndoshta që kanë lindur me ndonjë anomalinë e zemër. Dhe mund
të mos diagnostikohen, apo jo, nëse nuk kanë ndonjë problem. Kemi fëmijë ndoshta 20, 22-23 vjeç, 15 vjeç, që nuk i tangojnë pediatrisë. Eventualisht nëse kanë ndonjë simptom, ose çfarë na shtyn që ta shohim se ndoshta ka problem një fëmijë i rritur, qoftë 16, 20 vjeç, me zemrën, një ku tham, ndoshta nuk i shkon mendja, prindërve jo, dhe pastaj e dini edhe vetë se kemi folur disa herë që ndodhin ndoshta më zdash zoti, po ndodhin raste të papëlqyer. Pacientët mbi moshën 15 mund të lëshohen shumë lart. 15 vjeçare, domethënë kontrollohen dhe trajtohen në klinikën tonë. Mosha ndër 15 vjeçare ato vetëm janë në pjesën pediatrike. Shumica e pacientëve, domethënë mbi 80% e pacientëve në moshën 25 vjeçare janë pacientët të cilët kanë anomali të lindura të zemrës. Dhe këta pacient lind pyetja pse pas moshës 25 vjeçare mund të diagnostifikohen, shkaku sepse mund në këtë moshë shfaqen edhe shenjat e para të pacienteve, do të thonë që kanë frymëmarrje të vështirësuame, kanë taikardi të shpeshta, lodhe të tepër dhe shfaqen tek mjeku që i tangojnë me këtë simptomatologji. Mirpo shumicën e rasteve pacientët detektohen edhe në moshat e hershme të fëmijërisë me çka me kontrollat rutin tek mjeku apo tek pediatri, që pastaj pas moshës 15 vjeçare i trajtojmë ne me terapitë tona për sëmundjen e caktuar. Doktor, kaq për sonte, ju faleminderit që ndat kohë, thash kishit një ditë të ngjeshur, unë shpresoj se do shifim e nejë sërrisht edhe ndoshta në mënyrë më të detajzuar për rëndësinë, domethënë e trajtimit të pacientëve për çdo problem në vete, qoftë aritmin, qoftë do një problem tjetër të zemrës, se kësaj radhe, si shtash edhe në fidim, ishte një emision dedikuar, dhe me thënë, ditës botërore të zemrës, por me informacione më të përgjithshme. Ju faleminderit për ftesën, besoj këshillat dhe elaborimi ditës botërore të zemrës do tjetë sa më e dobishme për shikuesit tanë që ti evitojnë këta shkaktara për faktorët e rizgut që të kemi një zemrë të shëndosh. Ju faleminderit edhe njerë, doktor. Ndërkohë normal se falendrime shkojnë edhe në adresë të juve, në shikues të nderuar që ishit edhe sonte me ne. Shifjen vitën e ardhshme, deri atëherë mirëmbrëmje.